të merrim me aktualitetin. Ilin Deni u varros herë, duhet ta themi këtën. Rajo, propozimi i ri. Rasi propozim nga pala greke dhe sot në New York ministri i jashtëm grek është me lobin. Çfarë thon informacionet e fundit nga Greqia meqense i luani raportet me gazetarët në New York sot diskutohet për 5 emra. Pala greke është Maqedonia e Shkupit, që është më e pranueshme për grekët, domethënë Republika e Maqedonisë viz Shkupi, Republika e Maqedonisë së Re, Republika e Maqedonisë së Epërme, Republika e Maqedonisë së Vardari. Janë 5 emra që do të diskutojnë në New York. Sot Niko Koçet është me lobin greko-amerikan dhe me lobin izraelit-amerikan dhe me zëvendës president amerikan për të diskutuar, se ata kanë një lobë të organizuar dhe shumë fuqishëm. Por ne duhet shikojmë palën tonë çfarë bën. Ka një heshtje si nga Tirana zyrtare dhe nga Prishtina. Pra duket sikur ato pajtohen me asimilimin e shqiptarëve të Maqedonisë. Duket sikur ato po punojnë që shqiptarët në Maqedoninë të quhen pakicë kombëtare dhe jo shumicë që janë bartës të proceseve. Jo, mos doshta Tirana zyrtare dhe Prishtina druajnë se nëse do ndërhyjnë këtu tek pjesa shqiptare do të quhen mos ndërhyjnin punët e huaja të një shteti tjetër. E jo, Shqipëria dhe Kosova kanë të drejtë morale dhe politike për të ndërhyrë tek shqiptarët e Maqedoninë sepse shqiptarët e Maqedonisë kanë vlerat e larta në themelimin e shtetit shqiptar ku ministri i mbrojtjes ka qenë prej Tetovë Mehmet Pash Deralla. Janë bartës të themelimit dhe të mbajtjes së Kongresit Manastirit në 1908, pra shqiptarët e Maqedonisë nuk janë tepric apo nuk janë njerëz që neve duhet t'i asimilojmë, pra duhet të ndajmë. Janë njerëz turt, punëtor, kjo ndoshta ka bërë që ju flakin si letra edhe Tirana zyrtare dhe Prishtina, dhe mu vjen keq për këtën që Tirana nuk është shprehur. Dhe ministri diasporës Majko dhe ministri jashtëm Bushati, po dhe kryeministri Edi Rama që me aq pompoz thotë ne do bëjmë këtën, do bëjmë atë.